persona që, ka, që kam pasur nevoj. Kam kënaqësin që sot në studio ta kem Përparim Gosalcin. Mirë se vjen Përparim. Me dhuru gjak vitin 2001, kam pas një rast familje, edhe prej aty, kam pas e sa është e rëndësishëm gjaku. Kam fillu me dhuru, jam bo vëndetar i gjakut. Edhe prej aty momenti nuk jam dalë, tashmë 21 vite, apo jo? Po, jam bo 21 vite, do më dhuru me gjaku, dykon vitin 2005, jam kyqen, jam bo vëndetar i dy feshte dhe i trombociteve. Për të vetëm në arsye për shkak se trombocitë mund të dhurosh më shpesh se gjak. Kështu që jo vetëm çdo 3 muaj, po ndonjëherë ndodh që edhe më shpesh dhuroni apo jo. Po, zakonisht dhuroj gjak 4 herë në vit çdo 3 muaj, ndërsa trombocitë mund të dhurosh çdo 21 ditë. Unë fis. Ç'është bën më undi ty përparim një gjas që e bën ti vazhdimisht? Edhe çka të shtyn më shumë ti që më vazhdu me e bën ndër vite? Është një ndjen shumë e mirë, dhe më përderisa e merë atë rukë tim për me dhuru gjak edhe din se sa ka nevoja, sa në cilat janë nevojet në raportet e QKUK-s. Është një gjen shumë e mirë, mirë po dhe ndjenja është te për e mirë. Definitivisht. Unë e kam po që kanë shku shumë njerëz për ty, ma djeta shmë të njohin gjithë edhe ka raste kur edhe vetë pacientin do shtatë shkruin edhe të kërkojnë me dhuru gjak, apo jo? Si është kjo ndjenjë për ty që në një farë formë është po të njetë për mesdurimi gjakët? Po, ndodhë shumë shpesh më shkruj njerëzit edhe në përrjetet sociale edhe më thrasin edhe saherës që shuhin, dhe më thonë që ka dikush që ka ndë një kërkes, sidomos grupit gjakët tim, më shkruj në thojnë a ka mundësi me i do ndime, sa në është diçka shumë e mirë edhe të banë mundi shumë e veçantë, më thonë përderisa të rrët dikush për me boni që stilë. Ka pasur që gjatë tyre viteve ki pas edhe ato momentet emocionale, ndoshta kur ka pas persona që kanë ardhe dhe të kanë falendëru? Po, me disa prej tyne jam edhe në kontakt shumë shpesh, shkrujmë ose dolim për ndonjë kafe ose diçka. Ajo që të banë mundi mirë është, të më thonë, kur dhurimi cilin e ke bo, të më thonë, ka pasur sukses edhe pacienti kam bjetu, edhe tash më në kontakt me to. Është diçka shumë e mirë. Cili është momenti më i veçantë ose personi ndoshta më i veçantë nga këto raste që i përmendë deri më tash? Po diçka më specifiku me dallu, nuk po di cilën me dallu se ka shumë prej tyne. Mirë po, gjitha e kanë atë veçantinë vet, po ka pas raste kur shumë për personat kanë qenë aqë të ndishëm, dhe më thonë, se i përket asojnë, dhe më thonë, se të shesi shpëtimtarin e ti. Më thonë, edhe masën e në gjatë kontaktit, kure monë, se në të gjithë munduhet të gjejmë njëra për me të falenderu, dhe më thonë, për ato që ke bo për të. Si që të edhe ti, normal që të bënë mirë më undi, kur rraj person për cilin ti dhe ronë gjak, shpëton edhe arrin me e kalu atë ku. Po ndoshta ka pas raste edhe kur gjithka nuk ka mujt me përfundu në njërë më të mirë dhe më shpëtu. Si kanë qenë këto momente për ty? Ka posën edhe rastet të tila dhe besëm që është një ndjenjë shumë e keqe. Është një ndjenjë shumë e keqe për derisa ka posë personat cilë fatkesisht nuk kam bjetu, kam ndru jetë edhe diqysh ndjesh keqë për shkak se kam orë dhe një pjesë tonë me veti. Qa po, e rëndësishme është se ti e ke pasë qëllimin e mirë edhe je mëndu në maksimumin tënë që me indimu ati personi. Pa dyshim që edhe emocionet janë të kuptushme në rastet të tila. Po besoj që kjo aktivitet të ju gjatë tyre viteve i ka inspiru një farforme edhe familjarët të tu, edhe shëshrin të ande që me shku edhe me dhurua, apo jo? Po,
Familia më vesh që familia e në mësu, e din se do më thonë, kur vjen momenti për më shku me dhuru gjak, unë gjithmonë jam aty dhe... Mirë po dhe shoqënia, edhe shoqënia ka shumë prej atyne që jënë kyç, për shkak se jënë interesu, do më thonë, edhe kanë pytën se qysh është si procedur, ashtë vështirë, se njerëzit ka shumë prej tyne që e shojnë si proces i vështirë, nuk e din se është diçka shumë e letë, është diçka shumë e thjeshtë edhe kryhet shumë shpejt. Unë për 5 minuta ti bosh, ndoshta ai person i cili, domethënë, dikujna i përshpëtohet jetë. Po besoj që me qenë se për gjithë ata që ndoshta ju duket si proces i frikshëm, të kemi ty këtu që më na tregu dhe më jep ndoshta një mesaj për gjithë ata që ka një mendim tillë, që mos ngurrojnë edhe ta bëjnë. Procesi si proces, domethënë, varian edhe dallon, domethënë, i dhurimi i gjakut me trombocitet. I dhurimi i gjakut është një proces shumë i thjeshtë, sot krejt 5 minuta me gjithë kontrolën prej njerëzve, të më thonë që janë kompetent apo profesionist prej mjekve, kryhet shumë shpejt edhe nuk është diçka që të lënë pasoja. Është diçka, për kundrazisht edhe diçka e mirë, përshkak se trupi jetë një familjur dhe po pastrohet. E shtin të gjeneron në gjaktëri. Dështot e procesi i trombocitëve është pak sa ma, me thonë pak ma e rëndë, përshka këta sojnë nëse i bjen dikun me nejtë përafërsisht 25 minuta dhe një orë në aparatin i cili e bën ndomin e trombocitëve për gjakë. Pra e vetëm dallim është koha në një farë forme, që është sërish shumë simbolike dhe shumë e shkurt. Në anën tjetër, desha të pyes edhe diçka tjetër, do vazhdosh ta bësh këtë punë edhe në vazhdim? Do ndalësh ndo një herë apo se ke mend? Unë nuk e kam ndër mend të ndalëm për deri sa të gëzoj shëndet. Edhe kam mundësi me dhuru edhe... Absolutisht nuk e kam ndër mend të ndalëm. Do të vazhdoj të dhuroj, që shkam vazhdu deri më tani. Duket se tashmë këto qendra të transfuzionit të gjakut i ke bërë si shtëpi të dytë. Edhe mjekët aty i ke bërë si familjar tu, apo jo? Më beso që po, krejt, më thonë, kur shkojnë erë për parime dhe vinë të gjithë më përshëndesin. Edhe për gjithë rast që ka, më thonë, që është grupa gjoku të temë, thonë, për parime në kemë, të më në thrasin për parime, sa është i sigurt, vjenë 100%. Vjenë 100%, aty i e për gjithë personat, apo jo? Ta është për ata që cilët e kanë grupën e gjokët, më thonë, përputhen, se aty janë disa procedura që duhet të ndiqen, qësësi është koha, në më thonë, ka orë koha për me dhëru, unë jam aty. Të bashkohet dikush ndërsa për familjes, ku shkoni bashk edhe më të... I kam edhe dy vlozën që dhërujnë, mi po që një kohë të dytë janë jashtë, për një kohë kemi shku bashk edhe me dy vlozën, i dytë janë me dve gjelëcion, mi po tash që një kohë, unë e kom vazhdu, ata janë të dytë jashtë, vjetë. Mirë, përvarim, mu më jetë të shumë mirë që ishe këtë sot me mua, edhe ndodë gjitha këto histori tua bashkë me alarmin edhe me gjithë publikun, po të fajnë dërë shumë që ishe me ne, ishte shumë knaci. Ishte knaci dhe për mu, për fundi mesaj për gjithë ata që të ndjekin televizionin e ju, gjithë ata që ndjenjë shëndet, pse mu zdurojnë gjatë edhe t'i doli në ndim që kërkës që shumë shpesh bini në kolaps përshka këtë dhurimi gjokët, është një gjest shumë human, është një gjest shumë njerëzor edhe me pak, dhe më thonë, t'i bosh pjesë se ndoshta dikujt i pështohet një jetë.